Autori Nebeja Share vjen me një botim të ri të tituluar Gremja. Në promovimin e këtij libri, ai tregon për fshatin Greme të komunës së Ferizajt që ai e quan mrekulli ekonomike. Doktor Halil Halili, analist i librit Greme dhe politologu Ramush Tahiri, thanë se fshati Greme e ka merituar një libër të tillë. Sa i përket librit konkret mbi Gremën, unë mendoj se është një kontribut jashtëzakonshëm, domethënë posaçërisht për një vend banim i cili si i tillë domethënë i ka tejkalu promosat edhe lokale edhe shtetnore, është një vend banim i cili të cilin domethënë njerëz të tij punëtor edhe si më thon ndërmarrës të suksesshëm domethënë po tregojnë se realisht edhe e kanë ngrit prestigjin edhe ritingun e vendbanimit, po edhe kanë treguar një, si më thon, përkushtim edhe një sukses të veçantë në si përmori ose në prodhim. Dhe mendoj që ky libër është meritor, realisht Gremja meriton shumë më shumë, domethënë edhe kontribut edhe vëmendje banorët e tij me punën e tij. Libri ne duhet të mësojmë që të lëm gjurmë, sepse fatkeqësisht edhe te ky libër edhe në përgjithësi të Ferizajt, çdo gjë fillon me hekurudhën, vetëm mungesë dokumenteve që ne kemi dhe të hulumtimeve, ndërsa gjitha hulumtimet arkeologjike kanë tregu që edhe nuk udhimi, edhe gjitha këtu fshatat për rreth edhe varosh edhe këto janë arkeologjikisht të pasura, ndërsa vendbanimet janë shumë atëshme se sa që është Ferizaji, ndërsa Ferizaji përmenet shumë maherët, jo shumë maherët, por 40 vjetë, 50 vjetë maherët, se sa që për është e kurudha, sepse përmen Amibue në udhë përshkrimin e ti, edhe urën në Sazlin, edhe hanën që egziston në këtë vend, edhe vendbanime. Dhe me thonë, Nebeja Share nuk është i fushës e historisë, edhe i fushës e historisë e lashtë, por është një njeri angazhum, i cili është një ekonomist që ka dhënë kontribut për Ferizajin, ka vullnet edhe po bën libra edhe publicistik, por po bën libra edhe me tregime, edhe po bën libra tash edhe monografik, edhe po jep shembull të mirë se si duhet shkruhet edhe se si duhet lihet gjurmë. Ndërkaq, përfaqësuesi i bizneseve të fshatit Greme, Gazmand Murseli, tha se në këtë libër autori e ka paraqitur në mënyrë të drejtë fshatin Greme. Besoj që e ka pasqyruar drejt, se fshati unë me të vërtit është një mrekulli ekonomike e qytetit tonë edhe më gjërë. Në librën, me sa e kum po në përmjet reshtav, e ka përshkru të kaluren e fshatit Greme, ka përshkru, ka shkru mbi dëshmur të fshatit Greme, mbi beteja që ka ndodhur gjatë luftës së fundit, edhe së fundi e ka shkru, e ka përmbledhë, e ka pasqyru fshatin tonë si një fshat ekonomik me shumë biznese, kryesisht bizneset në fshatin Greme janë biznese familjare edhe biznese që mirën me prodhimin e mobilerive. Ky është libri i 7 i autorit Nebeja Share, i cili i falendroi të gjithë që ndihmuan në grumbullimin e të dhënave historike, si përshkrime të lagjeve, përshkrime të objektit të kultit, përshkrime të shkollave që janë përfshirë në librin Greme.